Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, në një intervistë për Klan Macedonia, ka thënë si është kthyer në agjent të punës që është e Kosovës. Donse ka kërkuar nga Serbia që ta njohë përfundimisht Kosovën, si shtet të pavarur. Kosova duhet ta zë vendin e merituar në të gjitha institucionet ndërkombëtare, në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, të mos ketë pengesa, e të njëjtë nga vendet anëtare të BE-s, tha Ahmeti, i cili shtoi ndër të tjera. Ka shqetësime nga partnerët transstrategjik, duhet të mbyllet sa më shpejt çështja e Kosovës. Çështja e cila mund të kthejë situatën jo të këndshme brenda rajonit të Ballkanit Perëndimor, shtoi ai. Matej kreu i PDK-s ka theksuar se pa një pajtim shqiptaro-serb, për pasojë është lënduar stabiliteti dhe siguria, jo vetëm në Kosovë dhe në Serbi, por dhe më gjerë. Teksa ka folur për zgjedhjen e kryeministit të Maqedonisë së Veriut, Talat Xhaferi, potencës e Maqedonisë së Veriut ka qenë laborator për instalimin e antishqiptarizmit. Të gjitha elaboratet duke filluar nga Qubrilovic, Jashanini, elaboratet këtu janë të aplikuar në praktikë. Kemi kërkuar shkollim në gjuhën shqipe, por na kanë torturuar në Shkup. Shqiptarët e detyruan të mësojnë në gjuhën maqedonase, pohoi Ahmeti. Sipas Ahmetit, synimi i Maqedonisë së Veriut është bashkimi evropian, derisa ka shtuar se flamuri shqiptar është i paprekshëm dhe në përdorim zyrtar në Maqedoninë e Veriut. Duhet të mos kemi vuajtjet që ne si gjeneratë i kemi përjetuar. Gjeneratat e reja nuk e dinë se si jemi shkolluar dhe torturuar, por sot shqiptarët në Maqedoninë e Veriut i kanë tre universitete. Sa duke përfunduar, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti. Fridi Beleri nuk do të betohet për të marrë detyrën e kryebashkiakut të Imarës, apeli i GKK-s, një vendim të marrë ditën e sotme. Nuk i dha leje Belerit për të betuar duke rrëzuar kërkesën e tij, ndërkaq avokati i kryebashkiakut të zgjedhur të Imarës paralajmëroi që do të drejtohen me rekurs gjykatës së lartë. Që nuk gjejnë dy gjyqtarë tjerë për të bërë këto shkelje të mëdha antikushtetuese, që po dhunon të drejtën e zgjedhjeve, neni 45 i kushtetutës është i qartë. Duhet bërë betimi, nuk e lënë të bëjnë betimin, kjo i dha fundin sot, në një farë kuptimi për momentin, se ne do ankohemi, do bëjmë rekurs në gjykatën e lartë, por që është një vendim me element të frymës fashiste, sepse vendimi në vetë vete, vendimi shkallës parë, stimulon veprimet e qeverisë për të shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme, ta trajtojnë si gjendje të jashtëzakonshme në Imar, gjë që s'është e vërtetë. Suprimimin e organeve legjitime që burojnë as zgjedhjet dhe në këtë kuptim gjykata e sotshme lan fuqi pa ndryshuar asnjë pjesë të atij vendimi. Arsyetimi i qëndroi nuk na u dha, do ta marr tani. Nuk e një, do më thënë, nuk u përjashtua, kjo na u argumentua atje, që e njëjta gjyqtare. Jo, nuk ishte se e prisnim. Qysh herën e kaluar, gjyqtarja na paralajmëroi, duke të bëri dhe një lapsus që tha çfarë mendimi keni në lidhje me nenin 420 që referon pikërisht te mospranimi i ankimit. Ndërkaq Fred Beleri ka reaguar pasi refuzuar sërish leja për të betuar nga GJKK, duke cilësuar këtë si një vendim të diktuar nga Rama. Beleri deklaron se pengimi i tij për të betuar si kryetari i Bashkisë së Imarës është një shkelje të kushtetutës. Sot gjykata porositur prej pushtetit politik, goditi edhe një herë zgjedhjet në Imar. 6 muaj pas kërkesës time, zbatoi urdhrin e kryeministrit, gjyqtar suprem, për të mos më dhënë leje për të betuar dhe për të marrë mandatin. Gjithë vëmendja jonë është e gjykata kushtetuese. Atje kam depozituar disa kërkesa. Prej 3 muaj shka kaluar për gjykim, ankimi im, ndaj masës së sigurimit, dhe akoma nuk ka një datë gjykimi. Presioni Ramës qëndron i rëndë edhe atje. Presim që gjykata kushtetuese të paktën të mbrojë demokracinë, të mbrojë kushtetutën. Shpresa vdes e fundit, por dita ditës, këtij vendi po i vdes edhe shpresa. Prania misionit të NATO-s KFOR duhet të jetë garanci e mjaftueshme se çdo konflikt i armatosur në Kosovë është i pamundur, por disa deklarata të zyrtarëve të Prishtinës në ditët e kaluara tregojnë tendenca shumë të rrezikshme. Ministri i Mbrojtjes së Kosovës, Ejub Maqedonci, ditë më parë u shpreh se në rast një lufte të mundshme nuk mjafton numri i pjesëtarëve të forcave të sigurisë së Kosovës, prej 5000 ushtarë aktiv dhe 3000 rezervë, duke shtuar se për të përballur me agresorët në luftë do të kërkojë një angazhim të madh të qytetarëve. Për të cilin Ministria e Mbrojtjes tashmë po punon. Maqedonci po ashtu theksoi se përveç sistemit amerikan kundër armaturës Javelin, Prishtina është duke diskutuar dhe për blerjen e armëve shtesë me vendet e tjera dhe prokurimin e tyre nga anëtarët e NATO-s, si Gjermania, Italia, Kroacia dhe Turqia.
Në të njëjtën kohë, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani në mes të janarit ka njoftuar se Kosova po hyn në një fazë të re dhe vendimtare të forcimit të kapaciteteve mbrojtëse, që përfshin zhvillimin e forcave të sigurisë së Kosovës në përputhje me standardet e NATO-s.